Nëna Edi Ramës së Murënd, flasin mjekët, i është nënshtruar një operacioni. Ashtu si kurse e ka pohuar dhe vetë kryeministri Edi Rama, nëna e tij Aneta Rama vuan nga një sëmundje vështirë. Mjekët pohojnë se para pak muajsh ajo ishte nënshtruar një operacioni në toraks, e sipas tyre gjendja e saj po mbahet nën kontroll. E vetmja herë që Aneta Rama është parë të lëviz ka qenë data 11 e këtij muaji, ditë e cila lidhet me 20 vjetorin e humbjes së bashkëshortit të saj, Zotit Kristaq Rama. Ajo ka qenë në varrezat e Sharrës ku prehet skulptori, dalje e cila është konsultuar paraprakisht me mjekët dhe është realizuar në kushte të veçanta. Ditën e shtunë, kryeministri Edi Rama ishte në Vlorë për të tërhequr titullin e akorduar të SM-s, nderi i stomatologjisë shqiptare, akorduar nga urdhri i stomatologut të Shqipërisë. Në faqen e tij në Facebook, krahas falënderimit, kreu i qeverisë përmendi dhe sëmundjen e vështirë që po kalon nëna e tij.